Allahun Azze ve Celle e falenderojmë, prej ti falë dhe ndim kërkojmë, salavatat dhe salamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes të ti të ndershme, shokove ti fisnik dhe pasuesve të rrugës të ti deri në ditën e gjikimit. Gjemat i ndershëm, kjo jetë, kjo dunjo, kjo jetë e cila është e përkashme, e cila është e rejshme, e cila është e mashtrueshme, ka të lashe dhe sprova të ndryshme, ka problematika të ndryshme, disa që zgjedhen për më njëherë, e disa që zgjedhen pak më vonë, e disa që nuk zgjedhen asnjëherë. Ligjërata për këshilla e kësaj hutbe do të jetë me temën të lusim o Allah, të bëjmë dua vetëm ty o Allah, që të na i zgjidhë këto probleme, që të na i përmirësoj këto gabime, që të na i tejkaloj këto problematika, që të na i lehtësoj sprovat e kësaj dunjoje. Nga se ti je i vetmi i cili pranon duat, nga se ti je i vetmi i cili lehtëson gjonat, nga se ti je i vetmi i cili përmirëson problemet, nga se ti je i vetmi i cili na e din hallin më së miri. Kjo dunjo, Allahu Azza wa Jall në këtë dunjo kalon një derë, derë e cila është e hap 24 orë, është e qelë për çdo besimtar, është e qelë për çdo njeri i cili ka probleme, dhe ajo derë e ka emrin dera e duas. Derë e cila e gëzon Allahun Azza wa Jall kur na i trokisim asaj dere. Jo rastësisht po e përmendi këtë, nga se kjo dunjo nuk ka mundësi që të kalon pa probleme dhe pa telashe, nuk ka mundësi që të kalon pa sprova, dhe se ne si njerës vazhdimisht dhe sërisht e bëjmë një gabim. Rahim dhe trokisim në dyrë të ndryshme, shkojmë dhe trokisim të dera e shokut, shkojmë dhe trokisim të dera e kryetarit të shtetit, të kryetarit të komunës, të mjeku, të aji, e të ky, të drejtori, por harojmë një derë, e cila derë nuk në kësem prapë bosh, e cila derë gjdo herë dhe pa dyshim se ka me në i pranu kërkesën tonë. E ajo është dera e duas. Derë të cilën Allahu Azza wa Jall e kalon të qelë për besimtarët e ti të ndërshëm, që më azgjith problemet, që më adëgju problematikat dhe kërkesat që e i kanë. E mira dhe e keqja pa dyshim se dhenë prej Allahu Azza wa Jall. Nëse donë që të të vjen një e mirë, kërkoje prej Allahu Azza wa Jall. Edhe nëse të karë një e keqja, kërkoje për sërin nga anë Allahut Azza wa Jall që ajo të largohet. Nga se nuk të ka ardhë nga njëri e keqa që të shkojsh dhe talusish njërin që ajo e keqa të shkon. Dhe këtë e dëshmonë Allahu Azza wa Jall në surën Yunus, ku thot në ajetin kuranor, wa in yamsaska Allahu bi durrin, fela kashifa lahu illa hu. E nëse thot Allahu ta qon një të keqa, një sprovë, atë të keqe nuk ka mundësi që ta largoj prej teje askush pas Allahut Azza wa Jall. Nëse të vjen një sprov, një problematik, dije se ajo është prej Allahut Azza wa Jall. Edhe nëse don që ta largoj shas sprov, ngrej durt në qelë dhe thoj, o Allah, ma largoj këtë të keqe dhe ma letëso. E pastaj vazhdon dhe thot Allahu Azza wa Jall, wa in yuridke bi khairin, fela radde li fadlihi. E nëse Allahu thot donë që me tashu një të mirë, një khajrat, një mirësi, nuk ka kush e shtim prej teje atë mirësi, nuk ka kush ndalon nga jo e mirë, nga se atë të mirë të ka qua Allahu Azza wa Jall, dhe se atë të mirë nuk ka mundësi me të largu prej teje, kur kush pos Allahut subhanahu wa ta'ala. Një ditë prej ditëve Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam ju tha shokve të vetë, thot, men një të kabbelu minni bi wahide, e të kabbelu lehu bil gjenne. Kalu, ma hua ja Rasulullah? Kal, idha se el të fes elillah. Thot, kush e pranon një të mirë prej meje sot, ati thot ja garantoj gjennetin. Tha, shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më njëherë pyetën, çka është ajo i dërguari Allahut? Çka kanë kjo puna që mirë, e cila po na i garantoj ka xhennetin? Tha, kur të kërkoni diçka, kërkoni prej Allahut Azza wa Jall. Edhe thot Thawbani radhiyallahu anhu, i cili ishte pyetësin këtë hadith, thonë sahabët e tij Thawbani deri sa vdiq, edhe shkopi kur i bike prej devës së tij, nuk i thëgë kërkujt bjema, por zdripke prej devës edhe mirke vetë. Edhe kur kish probleme, e lutke Allahun Azza wa Jall. Edhe kur dojke me mri një të mirë, i qojke durt lartë qelë, edhe thojke, o Allah, o Zot, ma jep, ose ma largo. Kjo është formula e shpëtimit, kjo është formula e garancës,
e cila na e garanton të mirat e kësaj dunjoje dhe na i largon sprovë dhe të këqijat e kësaj dunjoje. Një poet arab me një poezi të mirë të ti shumë të mirë thot kështu: La tes'elen ne bunejje ademin hajëtën, thot mos kërkom nga bita ademit nevojat e tuja, mos kërko asgjon nga bita ademit, sepse thot kështu: Waselil ledhi e buabëhu la të hëgjebu, thot edhe thlype dhe kërkon nga Allahu Azza wa Jall, i cili dyrt kur nuk i mbyll për robërit e ti. Dyrt e qelit janë qel, dyrt e duas janë të qelta për besimtar, për musliman deri në ditën e gjykimit. Thot Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, thot Allahu Azza wa Jall hidhrohet, gëzdisët i vjen keq kur robi nuk e lip atë, kur robi nuk kërkon nga anë Allahu Azza wa Jall. O bunejë Ademe, in se el të hu, jëgë dhabu, thot ndërsa bita Ademit, ndërsa njeri thot, kër kërkojsh nga aji shumë, thot aji idhnot dhe këzdisët dhe mërzitët. Pra kërkon nga Allahu Azza wa Jall, i cili kur tjep ti, asgjë nuk paksot nga bretëria e ti, i cili kur të përgjigjët ti, as pak nuk mërzitët, i cili kur të përgjigjët ti, lene se ti qënë të mira të kësoj dunjoje, dhe ti largon të këqia të kësoj dunjoje, edhe që problem për këtë dua, edhe që problem për këto lutje. Pra vlezër, sot ishte mësimi kjo, që na ta lusim Allahun Azza wa Jall, që të na largohet të këqia të kësoj dunjoje, edhe të na jape të mirat e kësoj dunjoje dhe të ahiretit. Që të mësohemi, të rakasim në dyrët e duas, në dyrët Allahut Azza wa Jall, të cë dyrë janë të qelta të përbesimtartë deri në ditën e gjikimit. Lusë Allahun Azza wa Jall që të nabëm prej duagjive të sinqertë, që neve kur kemi të lashe të lusim Allahun Azza wa Jall, kur dojmë të mira të kësoj dunjoje dhe të ahiretit, për sëri të lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala. E kulu kauni hadha, wa stakfirullaha li, wa lakum fa stakfiru, innehu hua al-gafurur rahim.